Sadri, Sadri. Hajde Sadri djali. Po, përshëndetje Rigi. Përshëndetje. Sa u ludha si kalu e paske numrin, a bravo qoftë. Po të kam jaran, bre, jaran për qejfi. Po, nera të rritë. Sa i gjallët? Vëlloj mirë që ishtë në poligon të nejtë. Po, a? Po. A, e? E kem një nej për qefi e martojmë një kushëri e jujmë, realisht. Spore e jujmë të na e martojmë. E, e kena një nej kështu privat, e kena thirra Qazim Gjucin bashkë me grup, e kena nej kështu muzikë folklorike, e kena me gjujtë edhe me orën pak për ditë, na vjen edhe pak municion, edhe pak kena thirrë për qefi se e kena do burra të fort aty. Po, juve vesh për hajë kuft, me kismet. Faleminderit shumë. E kena pi orës 7 aty, mos e le pa dalë Allah i të na vjen edhe municion për ditë. Jo, municion, leni municionin, po çfarë municioni, festoni tamam qysh duhet. Doshit me jorë, mos doshit s'po vi hiç. Pa një dhe, po pak bicisht për ditë, privatisht është, nej private nuk është. Me dal, dal, po jo me municion e me armë, nuk festohet bre burrë të sene në përdashme. Ej, jo, na ja bëm qytu, se po mos e le pa dalë. Hajde, hajde se me dal, dal, po të premtoj që po. Hajde, faleminderit shumë. ej. Hajde, për hajë koftë edhe herë. Hajde, Shumë vëlla. faleminderit. Hajde, vëlla, Hajde, të mirë, të- po, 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 po. Çka u morë vesh bre kjo me festu dashma me arme, me gjujtje, me a jeni normal bre, ma zë ma keq. Pas ka norë vallaj. A jeni burra si jeni? Qoza mujti si je? Qa i keni hollët? A jeni burra? A jeni a si jeni? A jeni? Qoza jeni bre? Qa i keni hollët? Rahat që nësh? Gjallë rahat? Pa zararje. A mund dojtë ta? Mirë be rahat që nësh. A jeni përgatit për këtë dasën? Pa i nëmë të i dikun. Me hajrë, me i baltë hajrë. Faleminderit shumë. Jo është me përgëzime edhe na. A jeni mirë jo? Me hajrë, o Sadri. O, faleminderit, nera e rrit. Njera shabonët ja vuni. Ja që e kanë. O, edhe ju ju rrit nera që keni ardhë. Pja krismi burra se i thira edhe dhe burra të fort tash kanë me ardhë. Ka gjena pregadit. Vëlla me vëlla. O zemra u knuf. O zemra u knuf qoz. O zemra u knuf. Nisu, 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 nisu. Alo. Policia! Policia, shërmën, shërmën, shërmën tu! O, moni be ajo. O, moni be me këtë kamera, e moni be. O, o qoz, ka zërë, më. O, moni më sa për një dorës më në burë. O, O, qoz. O, Hajde, çu ka dole? Çu ka dole? Çu, një më vërtë, a bekrojnë. Po mone burrë me këto kamera se. Pasha zotin një një. Oh! Het. Hajde, sa drejt me të kallzu çfarë domi ke bo që po gjun darsëm, pa lidhje. Çfarë domi me kësi, me kësi kamera, Hajde, si hajde. më keni bo. A pe sheh djalin? A? Qështu kur gjuni nëpër darsma pa kontroll e vroni njerin nëpër livadhe nëpër oborret huja. Ai plumb që e shkrep përpjetë ko me ra dikun. A morë vesh? Kqyru mu? Kqyru në ftyrë? A më ke thirrë në darsëm? A? A të erdha në darsëm? Rikti, ja. Po. Po, po, po e di që valla, e ma, po. Po jo bre burrë, po ti unë kom premtu që kam me t'ardh në darsëm, po kam me t'ardh në mënyrë tjetër. Edhe thash mos gjuni Po, më. qështu po erdha? Qështu të erdha. Edhe kjo është improvizim se ky djalë është gjallë. Hua. Çu shok? Kjo është gjallë. Po du me të kallzu që keq qita pluma që i shkrepni nëpër darsma, nëpër ahengje, ata pluma kanë me ra dikun. Ja kanë me ra shtina në bord vetin, ja kanë me ra shtina në arë tu punu, ja kanë me ra naj djali dikun tjetër. Po, ti po do me dhoni mesazh te, te qytetarët që mos me gjujt as për pjesës Jo, mas, mas pari du me të dhonë mesazh ty, E vërtet. mos përdor armë. Në asnjë Që mënyrë. do me përdor armë, o burrë, që do me po vetën, sa je mirë në armë, janë poligonet, në për gjithë Kosovën mundi me përdor, me këshyr vetën sa je Jo, jaftë në armë, kite- jo në për darsme në për sene. I thotë e kishti. Zgënë e djemë. Mos ndodh mos, Adri. Jo, u kry, dost. Herën tjetër vi ma brutal. Po, alo. Po, vallai. Ma qojti ky me... Kjo është një mesazh për të gjithë ata që përdorin armë zjarri nëpër ahengje. Në fakt na kena përdorë armë të shkollës me pluma manovër, dhe me thonë jo me pluma të vërtet. Vetëm e vetëm për me dërgu një mesazh qytetarëve që mos përdorni armë gjatë ahengjeve. Faleminderit Rek shumë. Me nder shumë. Respekt, faleminderit shumë. Kjo që sharrua me morë do pluma more burrë. O, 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 e fusho, Hej, ori! Fusho me ato armë ashtu, ti. O, O, fat. djalo, o, Hej. ej, sadri, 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 mos vaj armë, se koj belon. Ço, ama. Rrugë me mësë. Po si jetë bre marrë Po mos bëne gora, e bënu kamerën bashkë, mos vërtet bush apo vërtet? Po ne kena bo kamerën nuk kry videoklipin. A ki pluma për shto, do? Po nuk jetë bre marrë poligon qysh po menon ti Qysh nuk hinë me poligon, pse poligon a hinë sveca me blija, po ti këto orë, po. Arma ajrore, mos bëj gore. Po ande a ki pluma Unë e di që është ajrore, po tjetër kush nuk e din. Ku fa njeri e shëllë ti, po le mos bën ajrore burr. Qysh shumë keni po për kamerë, që që të kesh gjinja. Po i sen sa bre kesh. Qysh so sen ma keni qo vetë në burr. Po a lipe me Po i valloj se qesi, pasha zotin jo. A lipe me bo video. Po lipa me po, po mos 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 bën ajrore burr, mos luni tezë me mu. Të ma pranon. U ti ti çfarë pranore më ngom. Mos ma afro rek. Shu shu shu. A lipe me bo video klip. Mos kesh ne besh apo kesh ne, mos kesh. Shaj të kesh, apo kesh ne. Ja, ja, ja thëre pranon, mos bën ajrore me mu rek. Pranori jam vetë më. A lipe me bo videoklip tash po folim pak. Lipa po lipa me sesht të kompoz në mizian, të të ndish më rujt pak. Qysh me dal tash me xhiru 7 orë me ta. Ti po lip videoklip origjinal me të bo. E çka menove ty na me të ko për shafë ato gjatë arrestimit a? Po normal që të ngrejëm zhag. Edhe po zhun me allti frajerin darsëm, po lip me bo videoklip edhe jem mos më shtrini për tokë. Orik, na kena Besa pak ti na mo mos i prekon, mos i prekon. Mos i prekon? Po mos i prek se s'ki një ori në armë burr. Ku po shkruaj mos e kap, s'po shkruaj. Am najsen, hajt. Ço me të dhon? Ama najsen bile në dhuratë, si që shumë keni po, nuk e qes kamerën, më ka mos kesh. Mos i ka të ta çfarë. Ja, ma, ja, ja. Ja vetëm ma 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 shëran. Vetë me porët mia kesh e të mjeku, mos po na djal. A pe diku je mas pari? O pe di unë s'ni, orek. Ma ke çau vetën këtë edhe fytyrën ma çau. Djem. Jo djem, po ngosha po ta. A do ngrem në zhak çdo herë. Çto po po. Ngrisha. Çdo çdo ka e pagun ka. Po po e paguj ha momentin tam. Po vëllai s'ki shore. Hajde në utën e mi. Ta shoh vetën tjetër. Po po ma çon. Ruj se çta shto në vija apet të kallzoj. Hajde, hajde.